Një çoban që do qeste tufën e deleve, nga mëngjesi derisa u erru sorollatë dhe gjithë ditën qesi vetëm një dele. Kur e rrësua mirë, u kujtua dhe thirri gruan e i thotë: "O burra, o grua, na sill kandilin edhe të qethim një 100 copë." Kështu është edhe kjo rritje e pensioneve në mandatin e katërt, më shkruan një mik në Facebook. Por në fakt është më keq, se çobanin e gënjente mendja që atë që nuk e bëri ditën do ta bënte me kandil natën, ndërsa kryeministri dhe qeveria e tij janë të qartë se çfarë do të bëjnë mandatin e katërt. Në fakt ajo që qeveria ka parashikuar në planifikimin travjeçar, pra deri në vitin 2027, është e shkruar e zeza mbi të bardhë. Politika e reja pensionesh nuk do të ketë, te ky Z përfshihet vetëm indeksimin për inflacionin, i cili nuk është rritje e pensioneve as ligjërisht dhe as ekonomikisht. Qeveria ka parashikuar të shpenzojë për indeksimin, përkatësisht, 1.6 miliard lek në vitin 2025, 1.7 miliard lek në vitin 2026 dhe 2 miliard lek në vitin 2027. Elementi i dyti parashikuar është bonusi ose dhurata e fund vitit, i cili po ashtu nuk konsiderohet rritje, edhe për të janë parashikuar 3.61 miliard lek në vitin 2025, 3.75 miliard lek në vitin 2026, 3.8 miliard lek në vitin 2027. E pra çobani ju në vërtet o burra na votoni, se do të ngrem pensionet në mandatin e katërt. Në 3 vitet e para të parashikuara të përmirsoj mirëqenien e votuesve kryesor të ti, duke shpenzuar vetëm 0.2% të PBB-s. E pra sa do të rritet ajo e uruar PBB, 0.2% e saj janë thërrime, më dhimbse në pensionistët. Por më shumë ka filluar të më dhimbset kryeministri, të cilit dikush duhet i thotë: "Kur je në grop, mos gërmo më."